tek Meikati. Malik ibn Enesi, dietari i njohur nga Medina, ishte një vit në haq së bashku me Imam Sadikun, paqja qoftë mbi të. Arritën në Mikat, veshën rrobat e haxhit dhe shqiptuan fjalët Lebejkallahume lebejk. Edhe të tjerët që ishin shoqëruesit e tyre bën të njëjtën gjë. Malik ibn Enesi vuri re që sa herë që imami donte të thoshte këtë fjali, ai nuk ndihej mirë. Fillonte e dridhej, zëri i bllokohej në fyt dhe gati sa nuk binte në tokë pa ndjenja. Maliku i u afrua dhe i tha: "O biri i të dërguarit të Zotit, nuk ka zgjidhje tjetër. Thuaje këtë fjali ashtu siç është." Imami u përgjigj: "O biri i Ebu Omerit, si mund të guxoj unë e të jap vetes guxim e të them lebejk? Të thuash lebejk do të thotë që ti thuash Zotit, o Zot, për çfarë do që të më thërrasësh, vi me tërë shpejtësinë edhe jam gati për shërbim. Me çfarë sigurie të flas kështu me Zotin tim dhe veten time ta paraqes si rob i gatshëm për shërbim? Po të më vinte përgjigja la lebejk, nuk e pranoj thirrjen tënde, atëherë çfarë të bëj unë?"